you put your hands up. Dhe mirë se keni ardhur në spektaklin më të madhërisëm, më të jashtëzakonshëm fare, të madhërisëm që është... E the një herë. Vazhdo. Okej, okay, po do ta them, po do ta them, po ju po në sigurisht, por do ta them sa herë të dua emisionin tim e kam. E kupton? Të thash që do na vi dita, ha? Që do kemi një emision tonin? Hajde të pufak. Na erdhi dita, valla. Ne na erdhi dita. Tërë. Që të bëhemi, ne u bëm, ne po, u bëm, e po, këton? U bërë. Unë dyshoj akoma, për që... Je mirë, vazhdo, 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 vazhdo. O le shumë, vazhdo, vazhdo. Pra, vazhdo. Mi si pak kontratat, lutem? Pra, pas shumë kërkesash që na u bën nga CNN, BBC, OTR, KQZ, QSUT, okej, okay, ne vendosëm që t'i qëndrojmë besnik publiku që nga kanë ndjekur gjithmonë në Tring dhe Vision Plus. Okej? Okay? Po. Po pra. Ha. Po, si pas kërkesave që nga kanë ardhur nga 6 plus 1 Vlora, televizion. Hm? Vlora Channel, televizion. BTV, televizion. Po kjo BTV ç'ishte, Mirto? Bulqiza televizion. Ku është ajo? Ajo kush? Po si, ajo kush? Ajo pra, ajo që vjen ere mirë. Ajo që kur ecën ecën kështu si ku pengohet, i ka këmbët X. E kupton apo jo? Po ajo. Kush se di fare për kë e kam fjalën? Jo. Se që ta di gjithë publiku që po na ndjek, për të zgjedhur televizionin, ne ndoshta patëm pak vështirësi, ama për të zgjedhur partneren tonë sken, ne nuk menduam dy herë, pasi ajo ishte e vetmja që mundi të hynte mes nesh pa u penguar fare. Pra besoj e dini për kë po flas. Po pra. Ëh? Dhe vjen as pak ndryshe. Po çe ke këtë ritëm? Ajo është e madhërisja, dua ta prisim, i dua trokitje të madhe thash ti atje, çka ke mulla, të madhe mulla. Të madhe. Për para ju, Bora Zemani. Sa, pjesë e para. Më në fund. Më në fund. Më në fund, erdi momenti shumë pritur. Erdi. Erdi, kjo ishte, kaq ishte. Po çka ke, pse kaq e mërzitur? Po na falni, se kemi të paktën 5 orë që po xhirojmë vetëm për këtë puntatën sot. Edhe vendosa këtë daljen e fundit ta bëj kështu pa filtra fare, ti je me vërtet. Dhe të gjithë ata që komentojnë, a, ju e keni në Terezi, ta shohin gjendjen tonë të vërtet, sa në Terezi e kemi. Jo, po janë dhe ata që komentojnë, për shumë në Instagram, do të kjo që komentojnë post fotos, follow kësaj faqes. Po. Ti afshin komendit, ata komentojnë prap, je shumë i mirë, po prap follow kësaj faqes. Po që mos të afshish, pa. Po që mos të afshish, jo, unë prap të afshie. Grupi, si mu them të fillojmë njërë me një mirë broma, se... Me keqja besoj se s'ka ardhur akoma. Si me keqja? Si me keqja, po është me e mira, ne jemi më të bukri, të flasë për vete njerë, më i miri. Na, na, më i shavash, pritëm dhe unë mirë mbrëma njerë. Pritëm mirë mbrëma dhe unë, më pritëm, pritë. Mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në emisionin më të bukur që do t'u shoqëroj të gjithë verës, da e quhet Treshat. Treshat. Po. Dhe unë personalisht si moderatori më i paguar i këtij sezoni, po. Ça je ti? Moderatori më i paguar. Vazhdo, vazhdo. Se çfarë publicitet? Mos i djesh. Kaç mbar do nisësh? Po, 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 thua shiqyr, shiqyr. Unë them tani. Nesër. Ne nuk e kemi quajtur Treshat vetëm sepse jemi tre, por edhe sepse Treshi është numër me fat. Po ç'është numër me fat është tre, imagjino. Tre është data ku ne na kalon rroga. Po, e kupton? Prandaj. Po, tre është fiks numri imi i na, fatit. Na, avash, avash, mos kujto se jemi në të tre dhe i quajtim Tresha. Tre janë destinet e vitit. Po, tre janë edhe tre kontinentet. Pra, po. Pra, tre ditë ka java, e hënë e martë e murtë e murtë. Po, haq. Tre janë. S'kam shumë. Po. Tre janë. Dhe në datë tre, Ismail që mali në Vlorë, bashkë me shokët e ti, ngriti flamurin, krenar. Po, dhe që prej asaj dite, tre udhëheqës ka patur Shqipëria. Edvin, Kristaq, Rama. Po, pra, vetëm tre. Po pra të punë. Që të a them ekskluzive vetëm për këtë emision, dhe katër muskutierët
tre veta ishin, mos pa. Mos e dini që tre ishin, tre, le të thon se janë lafje. Meni me lafje. Kemi lidhje. Nice. Një emision i ri duhet sqaruar për publikun sigurisht, por përpara se të themi se çfarë do ket në këtë emision, dua të tregojmë pak edhe historinë si u bëm ne të tre bashk. Si lindi ideja e këtij emisioni? Sa është vërtet shumë histori, por duhet treguar, po. Ta kuptojnë këta si u bë. Kush do të shmoj? Ta them unë. Tjetër. Të lutem, a mund ta bësh? Po pse u drejton patjetër? Si spungjer kur se ta them. Urdhroni. Ishte ditë shtunë. Zojt po fluturonin jashtë. Dielli kishte kaluar mbi çatin e shtëpisë time. Un po fërkoja qenin tim lupi. Ndërkohë, më bie telefoni. Shikoj, Bora. Bora. Po në telefon. Alo? Alo. Ku je? Çao, mirë. Me kafe, kafe. Kështu, që ti jam sa i saktë, sa më shumë i saktë, e kupton? Dhe thotë do vish poshtë pim kafe, kafe, kafe. Edhe zbres poshtë për ta takuar. Po pra. Po. E takoj. Çoj me takoj prap. Po. Edhe Bora më thotë, ka menduar kështu, kështu. Më pëlqeu shumë. Po, më pëlqeu, isha entuziast. U bëm ne të tre, kjo ishte ideja e emisionit. Besoj se jeni të qartë. U bëm ne të tre. Kështu u bëm ne të tre. Isha i qartë. Shumë i qartë. Shumë i qartë. Sa i qartë, sa korrekt e tregove gjithë historinë. E bëj punën time mirë. E bën shumë mirë, ti e meriton rrogën. Bravo. Por ishe i qartë, po jo aq i qartë. A mund ta tregoj jo, nuk isha aq i qartë. Po më mos e përmblodhi tani. E përmblodhi po. Unë di ca detaje që bëjnë më interesante historinë. A mund ta tregoj unë? Po tjetër. Po prap nga fillimi historia. Po prap nga fillimi. Më lini mua se. Je një egoist valla. Jo, unë jam domatja, mos haro. Dhe siç po thoshte dhe Donaldi, ishte ditë e shtunë, unë isha në shtëpi. Shikoj telefonin që më bie, po me të parë nuk e hap asnjërun, e kupton? Elë telefonin përmbys, bie prap telefoni. Bie prap telefoni, hap mamas, ta hapi. Ja, mama s'ta hapi, mama jap telefonin, ishtë Donaldi, më tha. Po mirë, përgjigjem, alo, Donald, ku je? Jam poshtë e kafja, po me kë je? Me Borën. Si me Borën? Me Borën, tha, me kë Bora, i thash. Me Bora Zemanin, tha, e gjërë. Ndjeva një plaqosje, buzësh, e kupton? Po mirë se po vi poshtë, i thash, e kupton? Edhe, afrohem poshtë, mbyll telefonin, bëjtë për të shkuar të klokali, por... Ata kishin ikur, e kupton? Po është diçka shumë e sigurt, nëse unë do ta kisha bërë tekstin pak më shpejt, sigurisht që ata do të gjeja akoma në kafe. Dhe nëse ju herë tjetër na pyesni pse u bët ju të tre bashk, besoj se ju asqarova unë të gjithë historinë edhe nuk kam më portale jo pa ata të tre pse qyshe tek. Okej, okay? Na e shpjegove të gjithën. Okej. Okay. Ti e deshi që të bëhemi të tre dhe ja ku jemi të tre, shpresojmë që të bëjmë një program shumë të bukur, megjithëse duhet ta pranojmë që kemi patur shumë vështirësi në gjetjen e formatit. Takoheshim ato ditët e para edhe mendonim çfarë duhet të bëjmë. Po pra, çfarë duhet të bëjmë? Po çfarë duhet të bëjmë se për shembull emision në humori ka çdo televizion. Po pra, emision pasdite kanë të gjithë. Kanë. Po emision me gatim kanë të gjithë. Po dhe emision mëngjesi kanë të gjithë. Po. Po pra. Pastaj, emision me qëndisje që gjeta unë që ishte i veçantë, nuk do një këta. Nuk shetë qëndisje, po nuk shetë më qëndisje, se ma plase, ma plase buzë ma qove këte imbrapa, nuk shetë. O lërë e të. Dhe gjo, shdo pune, po dirisht në kokë, shetë. Filloj, bra. Nëse, gjithsesi në pyetja e parë nuk na qelloi gjë, kështu që e ngritëm pyetje ndryshe. Tham çfarë nuk duhet të bëjmë? Çfarë nuk duhet? Po që filluan përgjigjet pa fund. Pikërisht që po bëni këtu, s'duhet të bëni, por që ju vazhdoni. Ne po e bëjmë tani. Po vazhdo. Është shumë vonë për këto komente. Unë do marr veten time. Gjithsesi, nga gjitha ato gjërat që vendosëm që nuk duhet të bënim, që ne sigurisht mund t'ju atregojmë se janë sekrete profesionale, janë si funa atyre recetave të Coca-Cola-s apo të Kinderit që duhet t'i tregosh. Po thoj fjalën Kinder, se po thëti Kinder, placi Kinderi na shitje të kupo. Gjithsesi janë ca receta që nuk tregojnë se ti vjedhin pastaj, kështu që asnjë si tregojnë. Po një gjë, ne do ta kemi parim. Ne nuk do qeshim asnjëherë me veten. Po. Asnjëherë. Një sekond, një sekond të lutem, do përfshijem edhe unë këtu. Ti e ke fjalën për ata? Jo, emra, do të them se emisioni i parë. Të lutem, nuk më dëgjoni mua për një emision me qëndisje dhe nuk po më lejoni
Të them emra? Ku çfarë emisioni do bëni? Ç'është ky emision që do dilni të më dhënë një tresha? Më dëgjoj, po dhe nuk kam faqe që qesh me njëri tjetrin, nuk kam faqe. Po ti tregojm pra kush janë ata që? Po jo, mos e s'doj të tregojm. Jo, mos e s'i kam. Po jo, kap. Se nuk i tregojm më, jo, po nuk i tregojm se sa duhet. Ne kemi sina tona, ç'pun kemi të tjerë, ç'pun kemi të krahasojmë ti. Po dhe nuk kanë faqe, mor. Po nuk kanë faqe që çesh, po nuk kanë faqe që çesh me vete, sepse më ka ndodhur edhe mua. Ja thua batutën një herë publikut, nuk qesh. Ja thua herën e dytë më fort. Prap nuk qeshesh. Po gjithmonë sa ideali si rikësu, edhe kthehet tej. E kupton? Nuk jam merr dot vëmendjen aty. E kupton? Po ja thua për herën e tretë, ja vërtet akoma më shumë, edhe ai prap nuk ka dritë në sytë e ti. E kupton? Edhe çfarë do bësh ti fillon qeshmi e vetë. Ja. E kupton? Për mendimin tim i themi ato emra që ti jo, jo, dhe jo, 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 po jo mërbuleri, po dëgjoj. Nga qendisja të armiqt. Po nga, po nuk kam faj po të them edhe pastaj fillon qesh me veten pafundi dhe i thua vetes, duke qeshur domë monolog me vete, monolog i brendshëm. Ha, i Samir Kamariet smuder skena. E kupton? Të ka ndonjë për kjo, e gjithë kjo. Mua kjo? Jo, unë edhe doktori për një shokun tim. Nuk mirë, gjithsesi në këtë program, në këtë emision, nuk do qeshim me veten tonë, është e sigurt, po do qeshi dai kameramani atje, dai aty që po çaton me një gocë, vllaç si e mirë, si kalove? Vazhdo punti. Domethënë, do qeshim. Po do qeshin gjithë ta në studio këtu, do qesh deti që po na shikon shtremën nga divani i shtëpis. Edhe drejto. Mos ish shtremën se cervikalia. Se si mendon ti? Mendoj se janë të thjeshta gjëra, janë të thjeshta. Por diçka shumë shumë e rëndësishme në emisionin ton. Ne nuk do shajm njerëj. Të paktën jo drejt për drejt. Edhe më e rëndësishme akoma, ne nuk do i lutemi njeriu që të vinë në emisionin ton. Jo. Të paktën jo drejt për drejt. Mua po duket shumë kot. Unë qëndroj te qendisja. Më dëgjoj, jo përveç kësaj, ne në këtë emision ju japim fjalën se do kemi të ftuar të mirë për javë. Ndonjëherë edhe shumë të mirë. Okej. Po, do jem. Dhe diçka tjetër e rëndësishme. Po. Diçka tjetër e rëndësishme është që ne nuk do kopjojmë njëri fare, do jemi original. Do kopjojmë njëri. Jo, jo, përveç asaj rubrikës si këtë ti. Ajo është më, ajo është që kopjojmë pa kopjojmë. U është dhe ajo bëjmë me Donaldin, ha? Me këta të dy. Si thua? Dhe ajo kopjojmë. Po, po, pra jemi original. Jemi original. Okej, jemi, jemi. Nëse të për mendimin tim, të gjithë ata që kanë kuriozitet për të na parë se sa punë kemi bërë këto vite për të qenë deri këtu. Unë them të ndiqni emisionin Treshat.